Një mister 12 vjeçar, një nën e zhdukur pa lënë gjurmë. Merushe Dosti, 43 vjeçare nga Tirana, humbi çdo kontakt me familjen e saj në tetorin e vitit 1995. Pas shumë vitesh, motra e saj drejtohet në emisionin Njerëz të Humbur për të treguar historinë e largimit. Motra dhe njëkohësisht edhe komshia në të njëjtin pallat, por tashmë në apartamentin ku banonte Merusha nuk ka asnjë gjurmë të saj. Ishim të ftuar në një dasëm në fshat dhe na kishin ftuar të gjitha motrat. Edhe kjo ishte e ftuar vajtëm i tham të shoqit, ai nuk deshte ta linte me ne. Se ka lënë asnjëherë me neve, në çdo gjë që kishin sa i bëj kështu, nuk e linte. Kur erdhëm të hënën në shtëpi, i rash derës motrës nuk ishte motra, ishte në punë, ishte turni i dytë. Edhe erdhëm në shtëpi. Pritë se po vjen, kishte tani nëse atë natë që erdhëm ne të hënën, nuk i vëm rëndë si se ka ardhur dhe është në shtëpi. Të nesme në thot mami, thot të lanë, thot kështu, thot skart, lush, thot në shtëpi, thot. 24 orë pas zhdukjes, pikërisht në mbrëmjen e datës 11 tetor 1995, familja Merushës u drejtua tek Zoti Jorgo, pronari i lokalit ku ajo punonte përballë qendrës spitalore Nën Tereza. Ndodhemi pranë vendit ku në vitin 1995 Merushe Dosti ka punuar, pra ka qenë pikërisht një lokal që tashmë nuk ekziston më. Pikërisht në datën 10 tetor të vitit 1995, rreth orës 7 të darkës, ajo ka lënë lokalin dhe është nisur në drejtim të shtëpisë. Ky ka qenë dhe versioni që ka treguar vetë pronari i saj. Ajo ka thënë se ka lënë lokalin, është nisur me nxitim dhe që nga ajo kohë askush nuk e ka parë. Ajo është dukur në errësirën e natës. Por çfarë ka ndodhur në të vërtetë me fatin e saj? Veprimet e Ganiut, ish bashkëshortit të Merushës, bën që familjarët e kësaj të fundit të hidhin dyshime mbi të, se mbas ai mund të fshehë diçka në këtë mes. Ne ishim në fshat, ai unë ishte për përmet, motra ishte në punë. S'ka për as denancim, s'ka lëtur fare, i thoshnim neve neve, hajte me neve, të bëjmë denancim, shkojmë këtu, shkojmë atje, ai nuk lëviste fare. I thoshte jo me vetë, bile, mos dilti, që të duhet të dalësh të kërkosh, të vrasin, të bëjnë. Sepse e thoshte atë fjalë tani që të vrasin, apo të bëjnë, ne nuk e dim. Ndërkohë që Merushe Dosti figuronte zyrtarisht e humbur, ish bashkëshorti ka falsifikuar firmën e saj duke shitur shtëpinë. Brenda 6 muajsh, a i kryen aktin e ndarjes, merë fëmijet dhe shvendosit në këllëcyrë të përmetit dhe martohet sërish. Deri për para një viti, e ama e kërkoj në gjithdo institucion të bijen. Por sot, i vetmi person që interesohet është e motra, e cilje për hatër të prinderve që nuk jetojnë më, i le një mesaj me rushës. Mirë ishte të pak të në vetëm një telefonat të kishtë bërë. Si që i ku nëna tani me merak, edhe neve se... Babën njo, nënën njo, edhe neve merakën e asaj kemi.